dielen më 21 shtator, qendra sportive The Hangar në Downsview, Toronto, mirëpriti turneun më të ri të futbollit në komunitet, Team Mema Legacy Cup, një kup në nderim të kujtimit të ndjerit bashkëdhetarit Shpëtim Mema. Turneu organizohej nga familja Mema, bashkëshortja Adriana dhe 2 fëmijët Ivo dhe Iva, dhe u shoqërua edhe me mbledhje fondesh në mbështetje të fondacionit Canadian Cancer Society. Merrnin pjesë amatorë të futbollit, kryesisht shqiptar, miq dhe dashamirës së Shpëtim Memës dhe të familjarëve. Shpëtim Mema u nda nga jeta rreth 8 vjet më parë, nga ajo që njihet rëndom si sëmundja së cilës nuk i gjendet kura. Ai la pas një dhimbje të madhe, por edhe një emër të mirë mes të gjithë atyre që e njohën si një shqiptar të ndershëm dhe punëtor dhe që u dha dorën shumë bashkombasve të vet gjatë viteve të para në vendin e ri. Reportazhi në vazhdim i kushtohet pikërisht kujtimit të Shpëtim Memës, i njohur shkurt si Timi, i cili një ditë pas turneut do të kishte mbushur plot 70 vjeç. I just wanted to say thank you for being here today, this tournament in honor of my dad, Tim Mema. He was somebody whose work ethic and dedication shaped the way we live today. He believed in giving your best, whether it was at work or in sports. Sports have always been a big part of our lives. It's never just been about winning or losing. It's always been about sports that give back, teamwork, discipline, laughter, and fun. Tim Mema. Iva, mirë se të gjetëm. Mirë se erdhët, shumë faleminderit. Ju përgëzoj për këtë sipërmarrje, është shumë e bukur, shumë e ndjerë, aq më tepër që ju jeni vajza e Shpëtimit, unë kam patur rastin dhe fatin që ta njoh. Si e kujton babin? Ti ke qenë 20 vjeç atëherë apo jo kur është ndarë nga jeta? Është një pyetje e vështirë me të drejtën e lirë se kemi kaq shumë kujtime, edhe kaq shumë gjëra të bukura me babin, po kemi edhe kaq shumë vështirësira, edhe ndjenjat janë positive edhe negative. Keni qenë të lidhur me njëri tjetrin? Ja, babi ka qenë shoku ngushtë për mua. Gjithë kur më shohin mua me mamin, thonë mami me gocën, Iva dhe mami janë like super, po se kuptojnë që unë kam qenë me babi më shumë. Edhe babi ka qenë shoku im i ngushtë, edhe babi ka qenë inspirimi im për arkitekturën, që shkosha unë që 12 vjeçe në sajt për weekende me babin, ose ndeshje futbolli me vllajin edhe me babin, me familje. Kur ishte Shqipëria të kupa, ne kemi shkuar si familje dhe babi atëherë ka qenë duke bë kemo, edhe jemi veç gjithë me flamur shqiptare dhe kemi shkuar dhe kemi pas Shqipërinë. Këtë vit i kishte babi 7 vjetorin, edhe nesër ka detlinën, se thash për detlinën e babit bëjmë gjë të bukur. Që ka ideja jote? Ja, kjo ishte ideja ime, si me give life to his memory, si me shpërblu babin për gjithë këtë komunitet që na ka ndërtu bashk, edhe që na ka lidh, jo vetëm si familje, po me sport, me aktivitete, me gjëra të bukura që ka jenë jeta. Para disa kohësh ti ke ndërtuar familjen tënde të re, apo jo? Po, sa e martu kam gjun 8 u martova në Shqipëri. Sa ka ndikuar shembulli i familjes tënde në ndërtimin e kësaj familje të re? Modeli që ke patur nga prindrit? Modeli jon ka qenë familja over everything. Edhe unë ashtu kam vazhduar edhe jetën time. We focus shumë. Our social life është familja, është jeta familjare, si ta lidhim një krijojmë një familje që është strong, edhe gjë e bukur që familja ime nga mami dhe babi që kam mësuar e zgjidh familjen. Edhe familjen ato që vinë në show up për ty. Edhe sot e pam sot sa njerëz kanë ardhur për ne me bën një sport, me bën një aktivitet shumë bukur. Edhe burim ka hap edhe ekipin e vet, po humbin 7-0. Tashi ajo është realiteti i jetës, nuk do i fitojmë gjitha, varet, e bën me buzëqeshje, edhe you team players and you enjoy the sport, edhe ajo është the most important thing. Cilën skuadër përfaqësoni ju atje? Sojmë Suvlajk për ndër të biznesit. Kemi familjen, kemi një përmbesa, shokë e miq që na suportojnë. Po me Adriatikën ose me zonjën Adriana që është edhe presidenti e kompanisë, ç'lidhje keni? Është një nga njohjet tona të parat në të vendosit son në Toronto. Është si kur dihet ka një biznes sigurimesh për safety në Toronto, edhe ne për arsye të bizneseve tona jemi të lidhur me ta.
Si e vlerësoni gjestin e saj për të nderuar bashkëshortin të ndjerin në shpëtim? Është një gjest shumë i bukur, prekës, edhe jam i sigurt që shpirti i tij sot ndihet shumë ndryshe nga këto 7-8 vjet, diçka e tillë sa ka ikur nga kjo botë. Aranit, në ç'rol do jesh sot në fushë? Sipas moshës edhe sipas vendit e ku vendi, unë ke kalova 27, kështu që do los pak minuta që të lozën më të rinjt. Për cilën skuadër luan sot? Sot luaj për Suvlajkun. Për sa kohë është luan për këtë skuadër? Është një skuadër që tani është nisur. Kemi ardhur për të luajtur për këtë event. Sot është ditë e parë. Mund të të pyes për moshën sa vjeç? Po, jam 26 vjeç. Si e vlerëson këtë iniciativë të zonjës Adriana? Është një gjest shumë i bukur. Kemi ardhur sot e dim që saportojmë një organizat kundër kancerit, edhe ne jemi të lumtur që kemi ardhur edhe kontribuojmë edhe është diçka e bukur. Ismet, apo përfaqësohet biznesi i Kolend sot në këtë turne futbolli? Po, Ilir, faleminderit për ftesën. Me thot drejtën, ishte e papritme, po ishte një gjest shumë i mirë nga ana Adrianës dhe nuk kishëm arsye ta refuzojmë, po morëm pjesë me një ekip të vogël, sa për kuriozitet dhe sa për qëllimin që është shumë fantastik për kujtimin e bashkëshortit, një gjest shumë human, një shembull shumë i përkryer dhe i uroj sukses. Dhe për fat keq kjo është një përkujtim, po megjithatë është një përkujtim kuptim plot dhe është diçka që na bashkon gjithëve, që ka domethënie shumë të madhe për si mergjimtar në këtë vend, edhe domethënie tjetër është që fëmijët nuk kanë harruar prindën dhe kanë marrë një iniciativë që është diçka për të lavdruar dhe për të kujtuar. Ti dhe Iva jeni vllai e motër binjak apo jo? Çfarë kujtimesh ke nga babai? Tani gjithë dim që prindët shqiptar janë i çik, strict edhe whatnot, po babi ka qenë shumë i mirë me mua, kam dhënë shumë mbështetje kur kam pas mundësi edhe si shok ngusht. Ma mend që shkoshim ai me Bayernin, unë me Liverpoolin, po akoma shkoshim me pa gjithë deshit të Bayernit bashkë, Liverpoolit bashkë, ai me Gjermaninë, unë me Anglinë, dhe u kënaqshim bashkë me njëri tjetrin shumë. Çfarë drejtimi ke marrë në jetë nga ana profesionale? So, për babit dhe mamit sigurisht kam hyrë edhe unë te inxhinieri, marrova shkollën aty, jam të punoj nëpër mjet ndërtimit, kupton, edhe kam dhënë shumë mundësi me njofjet që kam pas, edhe shumë good impression në të dyja, dhe ka dhënë mua mundësi me hec me ça përpara të ai drejtimi. Kjo veprimtari ka mbledhur shumë njerëz. Çfarë do thuash për pjesëmarrjen e tyre? Faleminderit shumë që kanë ardhur. Thank you very much to everybody. Kanë shumë shokët që kanë pas në gjimnasi, shokët që kanë taku në universitet, komuniteti shqiptar, shumë njerëz që kanë vite pa i folë dhe është gjë e bukur që kanë ardhur gjithë për këtë gjë dhe falenderoj shumë edhe jep kënaqësi edhe din që babi do gëzonte shumë. Në këtë botë globale që po jetojmë të trazuar, ti si e shikon rolin e familjes shqiptare? Tani, si tash parë, prindët shqiptar janë shumë strict, kupton, po është gjë e mirë, kupton, se shohim kur jena fëmijë se thonë s'na lin dalin, s'na lin bëjnë këtë, s'na lin bëjnë atë, pastaj kur rritesh i mendon ato gjërat edhe kupton që e kanë për të mirën tate. Edhe kanë ndihmuar shumë për motrën edhe për mua të dy që të ecim rrugë drejt, edhe të japin shumë mbështetje.
kur jemi në veçit se shikojmë ashtu, po është tamam mbështetje që na japin ata dhe i falenderoj shumë të dy prindët që më ka bërë mua kush jam unë sot. Jam po thuaj një mosh me shpëtimin, sot e i bën 70 vjetë, edhe kam njohur që në vitin 2004. Ai ka pas kompaninë Adriatika në atë kohë dhe është munduar ku ka punësuar shumë shqiptarë dhe kam punuar për te. Unë kam punuar rreth 2 vjetë me atë, ka qenë njeri i përkryer për shoqëri, për familje, njeri që nuk thoshe njeri jo. Ka lënë 2 fëmijë të mrekullueshëm, dhe shoqja e tij Adriana është njeri i përkryer. Dhe njëkohësisht ne kemi, domethënë, familiaritet, hyrje dalje me këta se janë njerëz tamam që i përshtaten kohës, ambientit këtu. Ata i përshtaten kohës për diçka thelbësore e kanë ruajtur, diçka shqiptare. Cila është ajo? Është tradita, familja. Unë gjithmonë me shpëtimin, domethënë, për kraja mendimet e tij për familjen, për të ardhmen e fëmijëve tanë, se pak a shumë i kemi në një moshë, domethënë unë kam pak më të mëdhenj, shpëtimi ka djalë e vajzë, unë kam 2 djem, të tërë janë domethënë të sistemuar, të rregulluar, me shtëpi, me familje, me fëmijë, dhe gjithmonë unë i kam përkrahur dhe i kam mbështetur këta persona, këta shok, këta familjarë që janë për tradicionalitetin shqiptar, me gjithse jetojmë në një vend huaj. Nuk kam që të shtoj tjetër, do më shpreh ngushëllimet e mia për shpëtimin familjes, Adrianës, djalit, vajzës, që të rrojnë e ta kujtojnë sa tjetë jeta. Ishte njeri i përkryer. Kur kujtohet një njeri që ka ndruar jetë nga kanceri, çfarë të vjen në mendje, çfarë mësimesh përpiqesh të nxjerrësh nga një përvojë e hidhur si kjo? Gjithë secili duhet të ketë kujdes për kohën që jetojmë, ambientin, kujdes me ushqimin, kujdes me stresin. Sepse stresi është shkaktari kryesor, domethënë që kanceri domethënë përhapet në njerëz. Them që të gjithë shqiptarët, moshatarët e mi, të kujdesen në radhë parë për jetën e tyre. Timis lavorava con lui nello stesso posto di lavoro e ho conosciuto i Timi e Anna, e aveva i bambini piccoli e io li ho tenuto a casa mia, e anche Anna e Timi hanno abitato alla casa mia, io avevo loro come se fossero i nostri figli. Come la ricorda signor Timi allora? Come lo ricordo, come una bravissima persona, buona, onesta e lavoratora, e bravo, troppo bravo. Troppo rispettosa, una persona troppo non bravo. voleva troppo bene. Ci voleva bene a tutti. Familja Mema janë klientë të hershëm të pasqyrisë tonë dhe para shumë viteve shpëtimi me Adrianën vinin tek dyqani për të bërë porosit për eventet e tyre familjare dhe duke qenë se ato ishin një çift solar shumë, krijuam më tepër se marrëdhënie klientele, misi familjare. Dhe për shpëtimin kujtoj momente shumë miqësore me të, një baba shëmbullor, një mik, një bashkëshort, shumë i gjendur si për familjen e tij, por edhe për miqsinë që rrethonte. Dhe ky vend që
sot familja ka krijuar për legacy-n e Shpëtim Memës, ky është një respekt i merituar. Si jeni njohur me familjen Mema të lutem? Para 14 vjetësh në Greqi. Ju jetonit në Greqi dhe ata vinin me pushime? Po. Çfarë do të vlerësonit te zonja Adriana? Është shumë e fortë, se do të jesh shumë njëri i fortë edhe për mua është një lider. Falenderimi është për gjithë që kanë ardhur, për gjithë njerëzit që kanë shprehë dëshirën me sponsorizu, për gjithë ato që në pamundësi me ardh kanë suportu këtë event. Falenderim i veçantë gjithashtu shkon për sponsorit kryesor që janë Suvlajk, Rimin në restorant, Ecolent, Belmont Concrete, Humber Alumna, lista shumë e gjatë që tash në këto momente nuk e kam, por një falenderim të veçantë shkon për 2 fëmijët e mi që erdhën me këtë iniciativë që duan ta kujtojnë babën e vet në një mënyrë ndryshe edhe në mënyrën që atë do ta bëjë të lumtur, edhe sporti ka qenë një nga gjërat që ne si familje kemi kaluar shumë gjithë vështirësitë që ka çdo familje ose çdo emigrant në një vend si Kanadaja. Familja jone e ka kaluar vetëm me sport edhe e vetmja mënyrë që mendum të ta kujtojmë Shpëtimin është duke bërë diçka që ai e ka pas shumë dëshirë. Çfarë trashëgimie ka lënë ai në familjen tuaj? Nëse do t'i marr 2 gjërat më tipike, është punon shumë, hard work, edhe sporti. Këto janë 2 gjërat, sepse nëpërmjet sportit bien njerëzit më afër me njëri tjetrin. Dhe kjo ka qenë qëllimi, që kemi mundësi t'i afrojmë njerëzit me një diçka thjesht e simple, e thjesht, po pa shumë stres. Po logoja e kompanisë Adriatika, përveç se biznesin, kujton edhe Durrësin. Më fol pak më shumë për domethënien e kësaj logoje. Dhe kush ka qenë për jush ideatori i saj? Si emigrant që jemi këtu në Kanada, kemi tani 25 vjet, mbasi punum për disa kompani këtu, të dy me Shpëtimin morëm atë iniciativën që krijojmë një diçka, një biznes familje, dhe qëllimi nuk ishte për biznesin, se sa kemi një diçka që t'jemi gjithmonë bashkë. Edhe kur erdhi për të kriju këtë biznes, që tashi është 21 vjet ka mbush, tham, një diçka që t'na bi më shumë afër me shtëpinë. Edhe tham, çfarë janë gjërat që na prezanton neve, deti është gjëja parë për ne si Durrësak. Edhe tham, t'ja vemi emrin Adriatika, me që jemi Durrësak edhe kemi detin Adriatik afër. Edhe për logon ishte ideja Shpëtimit, se tha, që të bëjmë i gjë që t'na bi më shumë shtëpi. Edhe duke pas atë idenë që kemi detin Adriatik edhe Durrësin që kemi pikë dobët, atëhere pyetëm domethënë për konfirmim, edhe na lanë permission që ta përdornim logon, edhe kështu që është diçka që neve e mbajmë për ditë edhe mundohemi ta veshim këtë emër edhe këtë logo me dinjitet, edhe të përfaqësojmë qytetarinë durrësake dhe shqiptare në mënyrë unike, etnike,